e reformën në drejtësi, sepse pam në reportaj që kishte ankesa në raport me qeverin edhe proceset të ndryshme. Zonja Haxholla. Po atër për të vazhduar me ato që u thanë edhe në videon që kemi përgatitur ne si KDI ku shpalosë dhe thëtë këndvështrimi i organizatat shoqisë civile që kanë përcjellur në mënyrë të rregullt procesin e reformës në drejtësi. Ne kemi ofruar rekomandimet tona në grupet punuese që janë mbajtur nga qeveria dhe kuvendim. Ajo që farë është vritur është që qeveria ka pasur një qëndrim kogja të ngurt, sa i përket materialit që ka sjellur për shqyrtim në këto grupe punuese. Kjo ju vetëm ndaj shoqisë civile, por edhe ndaj Komisionit për Legjislacion, i cili ka udhëhequr me grupet punuese për brenda kuvendit. Do thotë, nuk ka pasur një gatishmëri të madhe për të lëvizur nga i materiali fillestar që është propozuar nga qeveria apo Ministria Drejtësisë në këtë rast. Kjo besoj unë ka ndodhur edhe për arsye pasi që ky material paraprakisht në shumë raste është konsultuar edhe me Komisionin e Venecias, edhe në këtë drejtim qeveria është ndjerë sigurt që pasi ka marrë ekspertizën nga Komisioni i Venecias, nuk ka pasur nevojë për një, të them ashtu, një mendim tjetër alternativ nga shoqëria civile, dhe kjo pak e ka vështirësuar edhe rolin tonë si organizata që të ofrojmë rekomandimet tona dhe ato të merren parasysh. Ajo çfarë kemi vëritur tjetër në këtë aspekt është që ka pasur një rol pasiv, kogja pasiv të deputetëve, sidomos atyre që kanë qenë antar në grupet punuese të kuvendit, pasi që gjitha grupet punuese të kuvendit, pothuajse të gjitha nga ato që kemi ndjekur, kanë marrë pjesë vetëm deputetët e partisë në pushtet. Do të diskutimi është bërë mes pjesëmarrësve nga qeveria dhe pjesëmarrësve nga deputetët e partisë në pushtet, ndërsa deputetët e opozitës që kanë qenë antarë të grupit punus nuk kanë marrë pjesë në këto grupe. Dhe kështu, do të diskutimi nuk ka qenë... Nuk kanë marrë si pozicion politik, nuk kanë marrë si bojkot, fare pjesë, apo si neglijenës? Në disa raste ka qenë bojkot, në disa raste mund të them që ka qenë edhe neglijenës, një lloj mos interesimi i deputetëve të opozitës për të përfshirë procesin e reformës. Në raste ku mund të ketë qenë bojkot, ndoshta ka qenë te rasti vetingut, grupe punuese për vetingun dhe për byron shtetërore deri dikon, por megjithatë kjo nuk e arsyeton mungesën dhe mos gatishmërinë e tyre për të ofruar qëndrimet e tyre për proceset apo iniciativat ligjore në kuadër të reformës. Kjo pasi pastaj projektligjet janë diskutuar më shumë në seancë, e kjo do të ndodhte e kundërta. Diskutime më ndaja zhvilluan komisione dhe në grupe punuese, e pastaj në seancë është më shumë diskursja më shumë politik, nuk është shumë real sa i përket përmbajtjes edhe kualitetit të projektligjeve. Opozita ka përdorur më shumë, të them, atë mjetin për t'i dërguar në fund projektligjet në gjykatë kushtetuese, ku ka qenë një farë lloj mjeti automatik që e ka përdorur, po që në diskutime përmbajtësore ka munguar këndvështrimi i partive opozitare. Po, Viona, do të kaloj te kjo, me që shoqërinë civile këtu e kemi në plan të parë, për të parë, cilat janë kritikat tuaja në raport me komunikimin me institucionin, këtë rast qeverinë, por edhe në përgjithësi.